Алло, Си. Доктор, а му на един и ветен, пълния момент. А? По. Файде. Доктор, по? Си е ден диагронет. Та не агроне еш на ден де шумата мир. По са те дал дюйтория тус, ю мун те хене. Ю фалем дейр. Фалем дейр. Agron, a mund na përshkruash edhe një herë ngjarjen tërësi? Ishte ora 12 e natës. Pasi e përcolla Tinën në shtëpi. Duke u kthyer. Do të thot, ju e njif një atë njëri, ha? A, ju kanë që bosat, sa më arsime të uqim, po punoni, diska, ha? Po në dishe do të përdojnë forca, njatë po. Po, ha? Kërë, futu, ka dolja. A që... Qetë qau! Kush e jetive më ka dhjumë mua më qa? Më shumë shty që s'bjen birë! Alo? Dreshën të plasë me avokatin tim.
A dini se jeni akuzuar për të ndim vrasi. Qudi, qysh ko gujt me konë dy venet një të nko? Edhe me pi kafe me dosta, edhe me thirë njëri. Këta dini ju mas miri. Për me ketë gjithë një, po e pas keni gabu adresën. Ta shojim, ta shojim. Ju do të qëndroni në paraburgim gjesa të mledhin provat mjaftueshme. E keni drejtën të angazhoni avokatin mbrojtës. Ju lutëm dërgojeni në qendrën për paraburgim. Gati! Gati! Shkojmë! Këtu është vendin Gjaris, ku mbrëm nga një personi pa njohur, u thërë me thik agrombiba, gjërë sa po kthej në shtëpin e ti. Qka po vizaton? Portretin tënd. Portretin tim? Tash e gjithet më bësh portretin tim? Po më intereson shumë pamja fytyrës tënde. A, pamja se jam ahi. Si ku fom? Mos më pengo të lutem. Pas pak do të me ikë pamja fytyrës tënde. Okej, thema ti miku tim edhe më thejër prap. Ej, mos e te prap. E kam për të mirën e krimtarisë tënde. E te prove. Alo? Unë jam Tina e dashura agronit. Te zafitie nuk është këtu momentalisht. Kush jeni ju? Po? Ju lutem. Tina! Urdhëro? Kush ishte? Një burr, si duket gabimisht. Ky gjysh duhet fituar pa tjetër. Deklaratën e kam jafë konfuze. Me gjithat e në nimën fakti se ka qenë rësir. Nuk dua që të kursesh asgjë, që ta lirosh. Do të mundohem me gjitha forcat e mia. Ju faleminderit. Të e din që për mua aparat nuk paraqesin problem fare. Dua të abaj me dije se unë jam më i fortë sa ta. Kjo kuptoj. Gëzuar.
Falemderit. A, do ta mërë vesha e se kush jam unë. Më thëfëllë ashtu. Tina po flasë dhe po dua të shmendëm. E humba punën. Desh me mbyti. Ti thua të mos flasë. Agron, dë gjam këtë herë t'lutëm. Mos i trego policisë. Mos i trego policisë? Trupin shosh, therën për thikës, ti thuat mos i tregoj policisë. Po s'fiton gjë prej kësaj. Hiqua ti njeri ju pash zotin. Tina, policia tani me adin. Aja është në Biruc. Do shta nuk e ke pa mirë. Është gjuna me marrë njeri unë qafë. E kom pa sigur, Tina. Aja ka qenë 100%. Hiqu të lasheve pash zotin. Mos u merë mu me atë njeri. Nuk merë mu me atë njeri. Merët policia, merët shteti, merët... Ligji! Ku ka ligj për të fortin? Qka ke kështu pash zotin Tina? Po ku shtyët muri me shpin? Nuk po t'kuptoj as pak. Tina mos ki dert. Policia kanë marrë qeshjen dorë dhe rregullohet kjo punë. Shiko kush është nderë. E, si Agron? Mirë, faleminderit. Dukesh mirë, ha? Faleminderit. Ti na lutem a mund të na lësh vetëm për një moment? Po, si ju? Faleminderit. Agron, dëgjo, na duhet edhe një deklaratë më avullësishme, sepse provat që vinë nga mjeku ligjor janë mjaft favorshme. Hipandeuri ka mohuar të jetë aktor i sulmit, por deklaratat që jep janë te e qesharake. Unë shpresoj se çështja do të mbyllet në favorin tënd. Siço unë jam i ri në këtë zanat dhe të them drejtën, për mua është një rëndësie të veçantë që zbardhët e vërteta. Tash të lutëm, na trego edhe një prej fillimi çdo gjë që lidhet me rastin tënd. Më lejni mua. Mira se unë po e bëj kafën. Po kam frikë për të. S'ke pse friksohesh, po Agroni është shumë mirë. Kam frikë mos po i ndodhë sërish ndo një keqe. Mos u bëj me rak. Tash është policia jonë dhe... Policia. Të zjafetia, pse nuk e lut një Agronin që të thotë sërish, nuk ka pa kush ka qenë atë nëtë? Pse duhet të lutës për këtë gjë? Po kam frikë për të. Mos ke dhe të gjitha do të regulonë se është mësë mirë, më beso. Të zjafetie, nëse vetëm pak ja doni të mirë në Agronit, luteni që të heqë dorë nga ajo punë. Pse duhet të lutës për këtë? Ju lutem. A, Tina? Ha? A ju thasër ishte se kush e ka goditur? A, po, çdo gjë është e qartë. Zoti prokuror, mos më tjetë shumë për tjallë, Tina. Ti ka mundur ta njën atërsirë. Mos pa e marim njeri unë në qafë është gjyna. Mas ke një dertë, pa pasur prova qarta gjyxë nuk vendosë gjë. Ne, këtë gjyxë tua ja. Të shpetarë gjyxë e polici, nuk të t'i kishtë ndodhër të jarë bujë. Nësot t'i për e mushet mendja për delje për dhe tjetërin. Për e ra tjetërin, pa fi e frikë se të përgose. Ju garantoj se qështja të zgjidhët në favor të Agronit, ju lutëm. Zotri, pse nuk në lini të qetë? Apo do një endit të nësit një të lashe? Tina, mos u shqetëso të lutëm. Prokurori është tu për të na ndihmua, jo për të nësit të lashe.
falni, ju lutem. A, jo, jo, nuk ka problem, i kuptoj këto gjera. Por Zonjusha duhet ta di se shqetësimi i saj është i pabazë. Drejtësia do të fitoj. Ale, tu. Tu, Besi, qka bune? Tu, qka bune? E, Besi. Kurma? Mere kamerën se përshkojnë. Ku përshkojnë? Përshkojnë më në gjyqë, ku gjikohet a ideale që ka thera kruajnë. A është pa tjetër? Tu. Më përqen asë pak në gjyqë. Pak ka rëndësi atë përqen a jo. Unë mora lejmë nga redaktoreti nëse donë eja, që jo e ma një kamerëman tjetër. Që nuk duha të vi. Por pa më ndo, mbyllemi në një salë dhe të tyroni të dëgjojmë gjëra që mua as pak nuk më pëlqejnë. Gjëra që nuk janë atraktive. Jo, ato janë shumë atraktive. Së paku janë më atraktive se ato dasma që po gjironi ju kamermanit e sodit. Po ja të shkojmë se do veproj drejtësia. Shqipë, që tipi. Do të regulojmë këtë punë gjithsesi. Mos u bën garak. Mirë pashim. Fjallin e ka përfaqësuesi i akt akuzës, prokurori. Faleminderit. Në bazë të nenit 30 të ligjit penal të Kosovës, i pandehuri Bekim Hadërxhonaj akuzohet për vrasje në tentativë. Në bazë të akt akuzës, i pandehuri akuzohet se me datën 12 të këtij muaj, rreth orës 12 të mesnatës, ka therrur me thik agron biben gjersa i po kthehej në shtëpi. I pandehur, a keni kuptuar akt akuzën? Po. A dëshironi të thoni diçka lidhur me veprën për të cilin akuzoheni? Po. Keqë ajo që është e shkruar mes aty, o ran. Ran e kullume. Unë as e kum thirr atë njeri, e as vit njeri tjetër. Agron Biba. Lutemi, afrohuni. Shpjegoni kolegjit gjykus për rrethonat dhe krejt ato që ka dini për sulmin që është kryer mbi ju. Ky njeri që është ulur afër jush? Nëse nuk e të rrjek pa dinë në agroni, do të vras si qenë. Ka dalun nga një këthin e rrët dhe më ka sulmuar. Ju thoni se ka dalur nga një kthinë e errët dhe ju ka goditur. Si keni mundur ta shihni? Ja kam parë fare qartë fytyrën. Në terr?
dridat e një motori që ka qenë mbrapa meje, pasi me ka goditur, e ka ndriçuar tërë vendin. Këtë detaj nuk e keni cekur në deklaratën të huaj. Tani më kujtua. Ju lutemi, si me dëshmitarin tjetër? Para se të filloni dëshmin, betohuni që do të thoni të vërtetën, dhe vetëm të vërtetën. Në të kundërtën, do të përgjigjini para ligjit. Betohem se do të thoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Emri? Hartin. Vjemri? Gjon Bale. Profesioni? Student fotografis. A njihni të pandehurin? Po, vetëm si figurë. E kam parë në kafeterit e Prishtinës. Kur e kini parë për herë të fundit? Me datën 12 këti muaj. Ishte në kafeterin Matrix, që ndronte në njërën nga tavolinat aty. Nuk më ka rënë në sy ndonjë gjest i veçantë. Zoti prokuror. Po. Si e mbaj mend se ka qenë në lokal? E mbaj mend, zotri. Më thjesht njerëzit i kisha jo si njerëz, por si imazhe që mund t'i kap me fotoaparatin tim. E, si kur ta kishit pasur fotoaparatin me vete, do t'i kishit bërë një fotografi të pandehurit? Fotoaparatin e kam pasur me vete. Dhe? Nuk të duke trishtuar ftyra të pandehurit? Jo. Aha. A ka dalë ndërkohë nga lokali? Nuk e di, nuk më kujtohet. Kjo duhet ju kujtohet. Zoti prokuror, ja tërheq vërejtjen, se nuk guxoni të bëni presion në dëshmitarin. A keni ndonjë pyetje tjetër? Jo, nuk kam. A ka dalë ndërkohë nga lokali? Jo, tam kohën aty ka nejt. Ka pije nuk ka bon zonë. Më kujtohet shumë mirë. Qka ka pasur të veshur atë? Fanel të kartër. Në deklaratën e ti, pandehuri ka deklaruar se ka pasur të veshur fanel të kuqe. Po nuk më kujtohet më rëbur. Se di se maj menë se që ka më ngronë dje, po e maj menë që ka pas bëkimi vesh para kushe disa ditesh. Meli, ka mundur të harroj këtë detaj. Ky nuk është detaj për përpjekje për konstruktuar diçka që në realitet nuk ka qenë. Ju lutem. Nuk lejoj që të fyhet identiteti i dëshmitarit i cili u betua se do ta thotë vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Ktu ekziston vetëm një vërtetë dhe ajo vërtetë është se i pandehuri është fajtor. Kto që thua ti janë vetëm fjalë të prokurorësh. Dërsa ju po flisni fjalë zakonshme njerëzish që përpiqen ta kamuflojnë vërtetën. Zoti prokuror, ju ndaloj të flisni në këtë mënyrë. Nëse keni edhe diçka tjetër për në fund, mund ta thoni. Po, kam. Dihet se i pandehuri kohë më parë ka pasur një ngatresë të vogël me dëmtuarin. Ju e njihni këtë lëndë, zoti gjykat. I njëjti avokat që para një viti ngriti akt padi kundër pandehurit, tani gjendet në anën e tij si avokat mbrojtës. Ju lutem, këto që po e thoni një çështje private të tija, dhe ne nuk do të merrim me to. Nëse keni diçka konkretisht, urdhëroni e thonë. Konkretisht, unë mendoj se i pandehuri është fajtor. Pak çaste para se të shpallet vendimi final i trupës gjykuese, duke se gjithçka është e qartë. Dy dëshmitarët nuk kanë sjellë ndonjë të dhënë të re. Për më tepër, deklaratat e tyre janë tepër konfuze dhe jo konform deklaratës të pandehurit. Provat e qarta që disponon prokurorit të shtyn të besosh se i pandehuri është fajtor për krimin e bërë. Me gjitha të, presin vendimin e gjyqit. Nga gjyqi qarkut, Venera Elezi. Në bazë të deklaratave të dëshmitarve okular, në bazë të deklaratës të pandehurit dhe provat të tjera relevante me të cilat disponojmë, gjykata e qarkut në Prishtinë në përbërje, Ilaz Lisi, kryetari i kolegjit, Isa Curri, antari kolegjit, Avdi Bekaj, Ymer Kalisi dhe Besim Palata, gjyqtar porot, vendosen me savion. I pandehuri Bekim Hader Gjonaj
i akuzuar për veprën penale, vrasin e tentativ, shpallet i pafajshëm. Nuk qef fare i drejt këj vendin. Leja lajine, ku ka drejt si sot, fiton i fort, fiton e që ka po. Pa, pa, pa. I lutem si e komentoni gjykimin. Paj, po më vjen mirë që ma në fund drejtësia triumfoj. Po më da kjo flet për demokratizimin e shoqërisë tona, po jo. Faleminderit. Ka mendoni për vendimin e gjyqit? Unë nuk e njoh këtë vendim. Cila është deklarata juaj? Deklaroj me përgjegjësi morale, se deklarata ime është e saktë. Dhe që personi që sot është shpallur i pafajshëm, është personi që më ka goditur me thikë. Faleminderit. Gati! Shkojmë! Gjykimi i sotëm të regon një realitet të hidhur. Në Kosovë, fatkeqësisht ende nuk mund të flitet për drejtësi. Për të vënishin, Venera Elezi. Jam gazetare. Më duhet disa informacione nga ju. Çfarë informacione? Më lëni rehat po është zotin. Shkoni të ata politikanit. Unë jam mirë i zakonshëm dhe s'marrë vesh fare nga politika. A mund të hymë brenda? Thoni këtu, që kërkoni? Është shumë rëndësi. Ju lutem. Kamerë e bukur, por jo me kamerë. Mësë në i pritëm këtu. A është pa tjetër të hysh? Pritëm këtu. Këtu afër kësaj ndërtese dikush ka thërë një shoktimin. E di. E ditë keni? Ishte dhe policia, u tërgova si në kompargjën. Gjallushin që kanë thërë është shokimi. A e më ka thënë se në këtë ndërtes, në këtë balkon, ka parë një njeri. Unë në kompargjën. Nuk mendoni që është më e drejtë që vrasësin ta burgosin. E ju ajte shëtitët i lirë. Mua nuk me të rësën e të punë. Zënjush e të një punë për shtetin.
Po ne e krijojmë shtetin. Ju thash në fillim se nuk mund t'ju ndihmoj asgjë. Një individ i pafajshëm po vuan. Ai që ka shkaktuar ato vuajtje është ende i lirë. Kaluara, në qofë se gjyqja ka shpallë pa fajshëm, unë nuk ja fali kur, nuk ja le. Së fali ashtu. Unë prapë të thëmë nuk ja le. Mëse të pra, qka fiton ti nëse dele rash me atë njeri, ha? Asë gjë. Vetëm do t'i hash 15 vjetë burgë. Në është le t'i ha 15 vjetë burgë. Spektator të nderuar, mysafir në studio kemi të ftuar zotin Ilaz Lisin, gjykatës në gjykatën e Çarkut në Prishtinë. Zoti Lisi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Me zotin Lisi sot do të bisedojmë lidhur me çështjet që kanë të bëjnë me problemet e gjykatave, të mëta dhe të arriturat. Pasi që emisioni ynë është i drejtë për drejtë dhe ju mund të inkuadroheni me pyetjet tuaja në telefonin ton 546858. Zoti Lisi, urdhëroni. Po, organet e drejtësisë kanë filluar të funksionojnë mirë korrekte, falë korrektësisë dhe profesionalizmit të gjykatëve që janë angazhuar në përgjykatat e Kosovës. Me gjithë këtyre të arriturave që po i përmendni ju, shumë seansa gjyqësore përfundojnë pa sukses. Kjo është normale, gjithkund në botë ndodhet kështu. Por në një seancë gjyqësore të këtyre ditëve, dëshmitarët dhanë deklarata kundërthënëse. I dëmtuari deklaroi që e njeh sulmuesin. E di për këtë rast për cilën po fletni, por jeni të bindur se aty fitoi drejtësia, sepse i pandehuri nuk ishte ai që ishte në gjyq. Por si keni ardhur ju deri te ky konkludim? Normalisht, në bazë provave që disponojmë, se gjithmonë nuk mund të bazohemi në fjalët e akuzuesve. Shpesh ndodhet kundërta. Por jeni të sigurt se i pandehuri nuk ka qenë ai i cili akuzohet, por i dëmtuari. Shpesher të dëmtuarit, si pas analizave tona dhe përvojave tona, ata i imaginojnë njerëz me të cilët kanë pas të lash ose ndonjë zëng. Por sulmuesi me gjithatë ekziston, zoti Lisi. Natyrisht, por ai nuk është i pandehur i cili u vu para gjyqit. Telespektator të nderuar, si duket kemi një thirrje telefonike? Alo? Ai njeri... Urdhroni. Një njëri që keni ju sonte në studio, por rranë. Shikues të nderuar, kjo ishte tëra që kemi përgatitur për sonte. E falenderojmë zotin Lisi që mori pjesë në këtë emision. Ne ju ftojmë të na përcjellni edhe në ndonjërin prej emisioneve tona të ardhshme. Mirupafshim.
trupi gjykuas e shpall akt gjykimit kundër Ilas Lisit, sepse është fajtor që me datën 4/9/2001 në cilësinë e personit zyrtar me qëllim të përfitimit në kuadër të autorizimeve të veta zyrtare, në kryerjen e veprimit zyrtar, ka marrë rishvetin. Gjyqi e shpall fajtor për korrupsion dhe dënon në kozë gjatje për 7 vite e 6 muaj. Drejtësia para drejtësisë. Dali në pah fakte dhe të dhëna të reja mbi një gjykim të montuar. I pandehuri ka arritur të korruptoj kryetarin e trupës gjykuese dhe njërin nga dëshmitarët. Më hollësisht në emisionet tona të ardhshme. Për të vënjishin Venera Elezi. Lovë? Pak. Goni? Ona. E di se këto ditë jam dukur e çuditshme. Po më beso se kam pas arsye. Ato ditë më pat kërcnuar dikush në telefon dhe pat thënë se nëse nuk heq dorë nga deklarata të të vriste. Kisha frikë për ty. Prandaj edhe insistoja që të hiqje dorë.